Dalja Britanisë Madhe nga Bashkimi Evropian në val të parë nuk pritet të ketë ndikim për Shqipërinë. Me këtë vend në kryen vetëm 0.6% të shkëmbimeve tregtare, transaksionet me poundin janë të ulta, numri i migrantëve gjithashtu, ndërsa investitorët anglezë nuk janë të pranishëm në Shqipëri. Ndikimi i parë vjen nga luatja e madhe që përfshin poundi britanik për ato kategori biznesesh ose individësh që kanë marrëdhënie më të ngushta me ekonominë dhe me Britaninë e Madhe. Bëhet fjalë për depozitat që mund të kenë familje ndryshme që kanë të afërm që punojnë Britaninë e Madhe, mund të kenë ato biznese që bëjnë tregti me Britaninë ose në zonën pound, dhe natyrisht rënia e vlerës poundit mund të çojë në një rritje indirekte të çmimeve ose të kostos shërbimeve të tyre. Ndikimi nuk është se do të jetë i prekshëm në atë shkallë sa mund mendohet përsa i përket vendeve tjera, pasi vetë shkalla e integrimit të Shqipërisë në BE një dhe marrëdhënie dy palëshe, pra Shqipëri Britani, nuk janë atë shkallë që të kemi një lloj ndikimi të prekshëm ose thelpsor në këtë lloj marrëdhënie. Por ekspertët argumentojnë se indirekt pasojat e Brexit për Shqipërinë nuk mund të anashkalohen. Për një ekonomi të vogël periferike siç është ekonomia shqiptare, shumë e varur nga ndihmat dhe nga financimet apo nga programet europiane, me siguri që një pjesë e këtyre programeve mund të preken nga ky vendim i Britanisë se do kërkojë një ristrukturim dhe të vetë financimeve brenda BE-s. Nëse do të ishte pak më lehtë deri dje për Shqipërinë, për të ndjekur, më mi themi, procesin natyral drejt BE-s, sigurisht në pas kësaj ndodhje, ngjarjet nuk do të jenë më si më parë, pra ose më themi procesi nuk do të jetë më si më parë, pasi vetë BE-ja gjykoj se do të jetë shumë më tepër e kujdesshme, ose më mirë themi do ketë një lloj procedure më të shtruar ose më të shtrirë në kohë. Për ekspertët, negociatat mes Britanisë dhe Bashkimit Evropian do të jenë një pikëqyrje që do të përcaktojnë edhe intensitetin e pasojave në afatgjatë.